Çmimi i biletave në kopshtin zoologjik është rritur. Çmimi i ri prej 80 denarëve do të hinë në fuqi pasi qyteti i Shkupit ta shpall vendimin publikisht. E qytetarët ndajnë mendime të ndryshme për çmimet e reja, por shumica thonë se ja vlen për një vizitë të këtill. Po sumë se denari 80 denar nuk është edhe as lir. 50 denar mendoj se është çmim normal. Megjithatë duhet mbajtur llogari edhe për kafshët. Ovde vozološka ta gradina. Ja smislam da ka vredi. Zato što toliko je golema grižata za životnite, a najmnogo gi saka decata i treba poveke da se da sredstva za da može da im se napravat polovi uslovi. Pa mislim da ka ne. Mendoj se nuk është. Kjo vizit nuk është e përditshme. Mendoj se nuk është e shtrenjtë. Tina Mickovska, zëdhënësja e kopshtit zoologjik, thotë se biletat do të bëhen 80 denar, por për vizitat të organizuara në grupe do të ngjelen nga 50 denar. Duke bërë krahasime me kineman dhe lojrat e fëmijëve, Mickovska thotë se ky çmim është tejet i ulët. Tash më shumë vjet janë 50 denar dhe edhim të gjithë se shumë e vogël është kjo. Edhim sa kushton të shkojmë në kinema, në teatr, të luhatemi në rotulluese. E këtu biletat 50 denar. E tash do të bëhet 80 denar dhe unë besoj se nuk është ndonjë shtretim i madh, sepse me të vërtet kemi shumë gjëra për t'i mirëmbajtur, shumë rinovime të vendbanimeve për të bërë, kafshë të reja, për shembull elefanti, han sa gjithë kopshti zoologjik. Ajo thotë se syt janë ka kopshti zoologjik, sepse vazhdimisht lindin kafshë që janë endemike të rrezikuara. Atrakcioni fundit janë gibonët, të cilët kanë qenë në qendër të vëmendjes së mediave të huaja këto ditë. Së fundmi janë sjell zebrat dhe shtaz të vogla, siç janë derrët e vegjël dhe papagajt ekzotik, ndërsa pritet të sillen flamingo, shimpanza dhe pinguin. Hapësira prapanesh po rregullohet dhe po akomodohet për t'ju përshtatur banoreve më të rinj të kopshtit zoologjik e ato janë shimpanzat. 4 shimpanza pritet që të sillen nga Holanda në qershor të këtij viti. Kur është moti i mirë, numri i vizitorëve arrin deri në 80.000 në javë. Në kopshtin zoologjik të Shkupit ka mbi 90 lloje të kafshëve. Mickovska thotë se shpesh janë detyruar të nxjerrin jashtë persona që kanë hedhur ushqim kafshëve dhe i kanë shqetësuar. Për këtë arsye, në përhapësirat e kopshtit zoologjik pritet që të vendosen edhe tabela edukative në 3 gjuhë për të mësuar se si vizitorët të silen ndaj kafshëve të caktuara.